Albi Kurti punoi si aktivist në rrjetin e aksionit për Kosovën KAN, të formuar në vitin 1997 që u ringjall në konferencën drejtimit të reja, të mbajtur në Prishtinë nga data 8 deri në 13 korrik të vitit 2003. Në këtë mënyrë KAN siguroi vazhdimsinë me anë të një fillimi të ri. Më 12 qershor të vitit 2005 në muret që rrethonin ndërtesën e Unmikut, aktivistët shkruan parullën "Jo negociata, vetvendosje", që solli në transformimin e KAN-it në lëvizje vetvendosje. Albin Kurti ishte kryetari i kësaj lëvizje deri në mars të vitit 2015. Ai garoi përsëri në zgjedhjet e brendshme për kryetar të lëvizjes vetvendosje në janar të vitit 2018 dhe i fitoi ato. Në periudhën 2005 deri në vitin 2017, Kurti kaloi rreth një vit e gjysmë si arrestuar nga pushtetet e Unmikut e Uleksit të Republikës Kosovës. Në një protestë të mbajtur në qershor të vitit 2006, Kurti që arrestuar dhe u mbajt 10 ditë në qeli. Një vit më vonë, pas protestës së 10 shkurtit 2007, Albin Kurti u arrestua dhe u mbajt për 5 muaj në burg dhe 5 muaj arrest shtëpie. Në një fletarrest të gjykatës, Albin Kurti u arrestua sërish ditën kur mbajti konferencën, ku ai deklaroi se lëvizja vetvendosjes si iniciativë qytetare do të merrte pjesë në zgjedhje. Më 15 qershor të vitit 2010, Kurti u dënua me 9 muaj burg nga gjykata, si akuzuar për ngjarjet e 10 shkurtit 2007, kur dy protestues u vranë nga njësi speciale të Unmikut në sheshin kryesor të Prishtinës. Në kohën nga viti 2010 deri në nëntor të vitit 2015, Kurti që e shoqëruar edhe disa herë në polici, në akuzat për pjesëmarrje në protesta dhe hedhje të gazit lotësjellës në seancat e Kuvendit të Kosovës, si mas kundërshtuese ndaj marrëveshjeve të qeverisë Kosovës me Serbinë dhe Malin e Zi. Arrestimi i tij i ardhshëm ndodhi në një datë historike. Në manifestimin opozitës për 28 nëntor të vitit 2015, Albin Kurti që ndodhi në Arrati u paraqit në foltore dhe mbajti fjalim në sheshin Zahir Pajaziti. Kurti ka qenë deputet i lëvizjes vetvendosje në Kuvendin e Republikës së Kosovës për 3 mandate me radhë. Albin Kurti së pari u zgjodh si kryeministri i Kosovës më 3 shkurt të vitit 2020, por u rrëzua më 3 qershor të pati viti me 82 vota pro, ku qëndroi për 50 ditë. Më 22 mars të vitit 2021, Albin Kurti zgjidhet përsëri si kryeministër pas 13 muajsh me 67 vota pro dhe 30 kundër.